pandemia e shkaktuar nga virusi corona, pra ka paralizuar tër planetin dhe ka ndalë gjitha garat në gjitha ligat botrore. Javën e kalum, kemi pa dhe kemi dëgju si çka janë duke bërë aktualisht në karantin basketbolistët dhe basketbolistët kosovare. Po ashtu kemi parë edhe se çka janë duke bërë edhe dy yjet me preardhje nga Kosova, të cilat po luajnë në Spanjë ndjerëzakonisht prekur rënd nga koronavirusi. Edon Mazhuni, i cili luan për Gran Canarian dhe reprezentacionin e Finlandës, si dhe Kenan Spahia, i cili luan për Betisin e Sevilës dhe reprezentacionin e Turqisë. Ndërsa sonte do të shohim se çka është duke bërë në karantin njëri prej basketbolistëve apo lirish mund të themi basketbolisti më i mirë shqiptar i gjitha kohëve, Ermal Kuqo. Tashmë e dim se Ermali ka qenë figurë kryesore e Efes Pilsenit dhe shumë skuadrave të famshme evropiane dhe turke dhe një prej qendrave më të mira të Euroligës gjatë dekadës së parë të shekullit 21. Pas pensionimit, Ermali është bërë pjesë e Los Angeles Clippers si scout i kësaj skuadre që si vjet është duke synuar titullin e kampionit në NBA. Mirë po, para se të shofim intervistën ekskluzive me Ermalin, i cili aktualisht gjenet në Turqi, asisti do të bëj një rikujtim për gjeneratat pak më të reja dhe ata që kanë haruar se kush është Ermali. Pra, karriera e Ermalit, një biografi e shkurtë e ti, e më pas edhe intervista ekskluzive me të në asist. Basketbolisti më i suksesshëm shqiptar i gjitha kohëve, një prej qendrave më të mira të Euroligës në dekadën e parë dhe fillim dekadës së dytë shekullit 21, Ermal Kuqo, me 12 shkurtim mbushi 14 vjet, ish reprezentuesi i Turqisë, pjesëmarrës i kampionatit botror Japonia 2006 dhe dy kampionateve evropiane, Eurobasketi 2007 dhe 2009, i cili me leje të FIBA-s dhe Federatës Turke karrierën e tij reprezentuese e përmbylli duke luajtur nga viti 2010 deri 2014 për shtetin AM, Shqipërinë, me 24 gusht 2016, përmes një deklarate në Twitter, publikoi se po pensionohet dhe aktualisht është drejtori scout dhe ndërkombëtar për basketbolist profesionist të ekipit që pretendon titullin e kampionit në NBA Los Angeles Clippers. Por, cila është karriera e suksesshme e Kuqos, këtë u rikujton asisti. Si 15 vjeçar, Kuqo filloi karrierën e basketbolistit në ekipin e famshëm turk Fenerbahçe, për të kaluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku shkollua dhe luajti për kolegjet juniore të Kansasit dhe Seminole State të Oklahomës, pas përfundimit të cilave nënshkroi për Texas Tech University të NCAA, ku kishte trajner Bobby Knightin legendar. Mirë po, pasi kishte zhvilluar ndeshje profesioniste në Evropë, për Fenerbahçen dhe bazuar në rregullat e NCAA ati u pamundsua të luaj për Texas Tech dhe ju desh të kthehet në Evropë. Vitin e parë pas kthimit në kontinentin një vjetër e kaloi në klubin treherë kampion të Evropës Splitin ish Jugoplastikën, por pas një viti frustues aty u transferua në Sloveni në Pivovar në Lashko, për të cilin ekip shënoi mesatorën prej 13 pikëve 7 kërcimeve në Ligën e Adriatikut, sot ABA League. Në verë të vitit 2003, karriera Ermalit merr kthesë të madhe pasi ai nënshkruan për gigantin turk, Efes Pilsenin, i cili udhëhiqej nga trajneri Oktay Mahmuti. Suksesi ishte i menjëhershëm sikur se në Euroligë, ashtu edhe në kampionatin turk, dhe Ermali fitoi dy titull kampioni, dy kupa shtetërore dhe tri kupa prezidenciale. Një sukses i tillë në garat evropiane dhe ato vendore Turqisë ndikoi që Ermali të ftohet për kombëtarën turke, me cilën në Japonia 2006 arriti suksesin më të madh deri atëherë, duke u renditur e gjashta, ndërsa luajti edhe në Eurobasket 2007 dhe 2009 për kombëtarën që udhëhiqej nga Bogdan Tanjevici, selektori që po krijonte skuadër për botrorin 2010 që do të organizojë në Turqi. Ermali tashmë emër i njohur evropian. Në vitin 2008 vendosi të kalon në Spanjë dhe nënshkroi për pamesën e Valencias. Përkundër se u paralajmëruar si transfer i madh dhe filloi mirë, largimi i trajnerit Fotios Katsikaris dhe ardhja kroatit Neven Spahia ndikoi negativisht, sepse Spahia preferonte qendrat Perović dhe Nilsson para Ermalit duke ja limituar minutazhin. Më vonë erdhi edhe lëndimi i cili e mbajti larg parketit, gjë të cilën e kishte shfrytzuar trajneri Spahia që nuk e preferonte shumë dhe e hoqi nga skuadra.
Gjatë verës 2009, edhe pse kishte shkuar në përgatitje me pamesën, Ermali duke e kuptuar situatën, edhe se tek Spahia vetëm do të shuhej, në tetor 2009 vendosi të kthehet tek Efes Pilseni. Por, duke qenë se kishte ardhur vonë në skuadër, edhe për faktin se Efes Pilseni kishte një arsenal të jashtëzakonshëm të qendrave reprezentuese, Mario Kasunin e Kroacis, qendrën e famshme e portorikane Daniel Santiagon, reprezentuesin turk Kaja Pekerin dhe atë sloven Boštjan Nahbar, që më vonë luajti edhe në NBA, edhe këtu Ermali pati kohë të limituar dhe një stinor frustrues. Kur gjërat nuk po shkonin ashtu si duhet, në dyert të Ermalit trokiti edhe njëherë trajneri që i kishte ndihmuar të katapultohet në karrierë, Oktay Mahmuti. Ermali nuk mendoj dyherë dhe pranoj ofertën për të kaluar të Galatasaray, skuadrë kjo e cila në edicionin 2010-11, për herë të parë pas 2 dekadave, arriti në finalen e play-offit, edhe gjithë kjo duke i falenderuar tandemit të shkëlqyeshëm Ermal Kuço dhe Preston Shumpert. Megjithatë, në finale u poshtën nga rivali përbetuar Fenerbahçe me 4-2. Dy vitet e ashme, Ermali u rikthye përsëri në Efes Pilsen, kurse në verën 2014 nënshkroi për Darushafakën duke u ribashkuar sërish me Oktay Mahmutin. Ishte ky një edicion i shkëlqyeshëm për Ermalin, ndërsa një vit më vonë, skuadra nga kryeqyteti turk Ankara, ekipi Turk Telekomi, i ofroi një kontratë të jashtëzakonshme të cilën ai nuk e refuzoi. Sidoqoftë, në fund të edicionit 2015-16, tashmë 36 vjeçari Ermal Kuço, përkundër faktit se ishte në formë të shkëlqyeshme, si rezultat i jetës së vërtet sportive dhe faktit se ka mundur të luaj edhe 3-4 vite tjera, megjithatë vendosi të pensionohet. Të njëjtën ditë, kur publikoi pensionimin me 24 gusht 2016, Ermali pranoi ofertën e NBA skuadrës Los Angeles Clippers për të bërë scout këshilltar. Po ashtu, duke qenë një prej figurave më të njohura dhe brendi njohur i Euroligës për më shumë se një dekadë, dhe për faktin se fletë rrjedhshëm 6 gjuhë, anglishtën, italishtën, spanjishtën, kroatishtën dhe natyrisht turqishtën e shqipën, Euroliga e angazhoi në departamentin e medjave si ekspert dhe analist kryesor në Euroleague Final Four 2017 që u mbajt në Istanbul. Ndërkohë, puna e shkëlqyeshme që e ka bërë për Los Angeles Clippers e rezultoi me ngritjen e tij në detyrë për brenda klubit që po synon titullin e kampionit në NBA. Dhe me një korrik 2019, Ermal Kuço u promovua në drejtor të skautëve apo vëzhguesve ndërkombëtar për lojtar profesionist pranë LA Clippers. Pra, ky është Ermal Kuço, i cili gjatë karrierës së tij të suksesshme ishte shpesh mysafiri asistit, ndërsa në këto kohë të vështira të karantinës, ne e kontaktuam për të parë se si po i kalon këto ditë. Përshëndetje Agon, shpresoj të jeni mirë në këto momente të vështira që po kalon gjithë bota. Faleminderit për ftesën e emision dhe urime për të gjithashtu. Bëhet qefi që pasioni që ke për basketbollin vazhdon me të njëjtat ritme si dikur. Faktikisht në këto momente izolimi, të vetë izolimi, të gjithë kemi nevojë për diçka që na ndihmon të humbim paksa mendjen nga kjo rutinë paksa mërzitëse, domethënë kur je gjithë ditën në shtëpi. Shëndeti mental në këtë situatë është gjë e rëndësishme dhe për basketbol dashësit, besoj se asisti është një program që ndihmon sadopak që morali të jetë pak sa i lartë. Faleminderit për pyetjet që dërgove, do mundohem të përgjigjem atyre me cilësi dhe me sinqeritet, siç kam bërë gjithmonë. Atëherë, për momentin, unë jam në vitin e 4 që bëj pjesë në ekipin drejtues të Los Angeles Clippers të NBA-t në departamentin e scouting dhe jam aktualisht Director of International Pro Scouting Personnel, që domethënë përveç titullit që duket shumë ekstravagant, është thjesht domethënë jam një scout, jam në krye të disa scoutëve që ndjekim ligat të ndryshme të botës, domethënë Japonia, Kina, Australia, Afrika, Amerika e Jugut, domethënë diku ka liga profesionale, domethënë sigurisht unë jam këtu në Evropë dhe ndjek unë, domethënë po kemi edhe njerëz në gjithë botën që i ndjekim këto
këto liga dhe shikojmë për lojtarët më të mirë që mund të na interesojnë. Aktualisht, domethënë qëllimi për mua është domethënë që në një të ardhme të afër të zhvendosemi familiarisht në Los Angeles dhe sigurisht domethënë të vazhdoj të ngrihem detyrë në kupolin drejtuese të ekipit tonë. Që kur dola në pension, domethënë kur përfundova karrierën time si basketbollist aktiv, vendosa të vazhdoj të jetoj në Stamboll për arsye se unë faktikisht u rrita në këtë qytet dhe pjesën më të madhe të networkut tim profesional e kam krijuar duke qenë në Stamboll. Fakti që ka shumë ekipe në Stamboll që marrin pjesë në kupat kryesore të Evropës dhe domethënë Euroliga, Eurocup apo FIBA Champions, dhe kjo më jep mundësi të shikoj lojtarët më të mirë të Evropës që vinë luajnë këtu pa lëvizur shumë larg. E dyta pastaj Turkish Airlines më jep mundësinë me lidhje direkte të linjave nëpër Evropë, domethënë të udhëtoj kudo që ka basketbol pa problem dhe kjo më bën jetën shumë të lehtë, sigurisht. Momentalisht, sigurisht situata aktuale me Covid ka ndikuar negativisht në punën tonë, jo vetëm në punën tonë, po domethënë siç e dini, domethënë jeta ka ndaluar gjithandaj. Si gjithë fushat e jetës, edhe sporti ka ndaluar totalisht dhe gjë e parë që u ndërprer për mua ishin udhëtimet jashtë Turqisë. Hera e fundit që kam qenë jashtë ka qenë 16 shkurt ku isha për kupën e Francës dhe që atëherë kam qenë në shtëpi, nuk kam lëvizur për ndeshje. Ligat pastaj një nga një u pezulluan ose u anulluan dhe përsa i përket rutinës time faktikisht nuk është se ka ndryshuar shumë, përveç rutinës domethënë nuk ka ndryshim shumë të madh sepse unë prapë vazhdoj të shikoj me tëra ndeshje të ndryshme të ligave të ndryshme. Liga e Turqisë vazhdoi deri para dy javësh, kampionati australian akoma vazhdonte, kështu që ndeshjet nëpërmjet videove i kam ndjekur nga afër. Dhe faktikisht periudha e fundit pa ndeshje live më ka dhënë mundësinë që të arrij shikoj edhe ndeshjet e kolegjeve. Gjë që mua do më ndihmoi shumë, më ndihmon shumë gjatë kohës kur është drafti sepse duhet bërë krahasimi ndër lojtarëve ndërkombëtar me ata të kolegjeve dhe kjo ndihmon në zgjedhjen e lojtarëve. Aktualisht për momentin nuk ndodhem në Stamboll, ndodhem në jug të Turqisë, në një fshat të vogël në breg të detit. Dhe ishte një arsye shumë e thjeshtë për arsye se duhet të largohesha nga ku ka shumë njerëz, domethënë këtu jemi në një vend të vogël ku nuk ka shumë njerëz, lëvizjet janë komplet të limituara. Erdhëm që kur u mbyllën shkollat para dy javësh, për arsye se gjithashtu edhe pritet që Istanbulli të jetë paksa kaotik. Shpresoj që numri i viktimave dhe i të infektuarve të mos rritet, por duke parë se si po shkon puna, Turqia fatkeqësisht është duke treguar rritje në infeksione. Shpresoj që dhe kam besim edhe gjithashtu në stafet mjekësore të spitaleve të Turqisë që do kenë mundësi të përgjigjen kësaj situate më mirë se sa në disa vende të tjera. Megjithatë nuk desha të marr risk, desha ta largoj familjen nga një situatë kaotike si pritet të jetë në Stamboll. Edhe këtu faktikisht jemi të mbyllur në shtëpi, por jemi shumë afër detit, ajri është shumë i pastër, kam mundësinë pa pasur kontakt me njerëzit të futom në pyll dhe të vrapoj apo të bëj ecje me djalin. Dalni qendër një herë në 3-4-5 ditë, 3 ditë do ishte fantastike, po një herë në 5 ditë dal që të bëj një çik pazar me mask. Është qeshim për arsye se ndoshta situata e tillë, domethënë, na ka bërë pak se mundohemi të shikojmë anën pozitive të situatës, por domethënë duke marrë masat maksimale për të mbrojtur veten dhe gjithashtu për të mbrojtur edhe të gjithë të tjerët. Përveç saj, djali vazhdon
Luka vazhdon shkollën online dhe kur ai mbaron pastaj dalim bashkë këtu poshtë në Baçë ose shkojmë për një vrap të shkurtër në Pyll që e kemi shumë afër, pa pasur asnjë lloj lidhje me njerëz të tjerë. Fatmirësisht deri tani nuk kemi pasur asnjë rast në familje apo në rrethin e afërt, domethënë që të ketë pësuar në një lloj infektimi. Prindërit i kam Tiranë, motrën e kam Kanada dhe janë dhe në përgjithësi të gjithë jemi duke munduar të sillemi sa më përgjithësisht në situatë izolimi. Për sa i përket rrethit gjirë të shoqërisë, ka disa raste ku disa lojtarë kanë pasur simptoma dhe janë testuar, siç ishte rasti me sportistë basketbollistët e Fenerbahçes dje, por deri tani nuk kam dëgjuar për ndonjë rast pozitiv. Akoma jam duke pritur rezultatet e testeve që janë bërë. Agon, them të drejtë, kjo pyetje e fundit është pak kritike, për arsye se porosia për shqiptarët e Kosovës lidhur me COVID-19, koronavirus. Shiko, është një çështje jete. Unë nuk kam kurrë parë ekspertizë në fushën mjekësore për të dhënë asnjë lloj porosie. Gjithashtu, asnjëherë nuk e kam konsideruar asnjëherë nuk e kam konsideruar veten tim një person me kaq të rëndësishëm sa të cilit duhet dëgjuar porosia apo mendimi. Fatkeqësisht në kohën e sotme dhe në momente të këtilla ka shumë sharlatan që dalin nëpër rrjetet sociale, nëpër televizione dhe pa pasur pikën e idesh për sa çfarë bëhet fjalë, mundohen të japin vetes rëndësi dhe të përfitojnë pak emër, si mund të them, bëjnë vetes reklamë. Mirë po, i japin mendime të gabuara dhe i shtyn njerëzit të bëjnë vendime, të marrin vendime të gabuara. Dhe prandaj në për mua është paksa delikate, domethënë, dhe preferoj që gjithmonë të rri një hap mbrapa dhe të mos merrem me spekulime. Ajo çfarë mund t'ju them është se çfarë unë si Ermal jam duke bërë për të mbrojtur veten dhe familjen time. Domethënë pak a shumë gjë e parë kryesore që është shumë e rëndësishme për gjendjen time mentale, do të thon për shëndetin tim mental, është mundohem përsëri mos e bombardoj veten me lajme. Për arsye se edhe sikur të lexosh lajmet më të rëndësishme gjatë gjithë ditës, duke qenë në shtëpi, të shkon dora, futesh në internet, duke lexuar gazeta apo kështu, e konsumon veten jashtëzakonisht dhe është të lodh shumë mentalisht dhe nuk ngjelesh për gjithë jetën. Kështu që mundohem të jap vetes sa më shumë punë, të lexoj libra apo të kaloj kohë me djalin, kohë të cilën gjatë kohës që un jam në lëvizje të shpesht nuk kam mundësi ta kem, dhe kjo në një farë mënyrë më ka dhënë mundësinë sikur të kthehem pak në ato gjërat bazore të jetës, gjërat e thjeshta. Kaloj kohë me familjen, me bashkëshorten, me djalin, të cilat kur jemi në ritmin e plot të jetës, nganjëherë ja harrojmë sa të vlefshme dhe çfarë vlere kanë për ne. E dyta, ka shumë disinformacione momentalisht, si në rrjetet sociale, por gjithashtu edhe për gazetat e televizionit, nga shumë njerëz, siç e thash pak më parë, nga sharlatanë të ndryshëm që mundohen dhe i japin mend të gjithë njerëzve. Unë në momente të tilla mundohem të ndjek udhëtimet që dikasteret përkatëse, eksperte, shpërndajnë vazhdimisht. Dhe në rastin konkret, për mua numër një është në këtë situatë, është Organizata Botërore e Shëndetësisë, ndoshta New York Times apo Washington Post, si dhe disa mjek të certifikuar dhe që i besoj dhe që i ndjek nëpërmjet Twitter, por nuk mund të shpërndaj emra këtu për arsye se ato janë thjesht zgjedhje personale. Domethënë nuk mund t'i them njerëzve që ndiqni këtë person apo të person. Pika më kritike në këtë rast është që udhëzimet që përkasin shëndetit, unë dua t'i dëgjoj nga një mjek dhe jo politikanët. Dhe këtë mundohem, domethënë, t'ia shpreh edhe bashkëshortes, mundohemi gjithashtu edhe djalin, ta mbrojmë sadopak nga ky bombardim lajmesh negative që janë në televizion. Sigurisht duke mbajtur realizmin
pa i ushqyer djalit gënjeshtra apo mite, jemi sa më real me të, ai është një 11 vjeç tashmë dhe është në dieni don të asaj që çfarë po ndodh. Por megjithatë mundohemi si prindër që ta mbrojmë sadopak nga gjërat më fatale që po ndodhin, për arsye se ka shumë nga ato lajme që dalin siç e thash që janë dezinformacione. Një gjë shumë e rëndësishme është të rrim në shtëpi dhe të izolohemi sa më shumë nga kontakti me njerëzit, për dy arsye. E para për të ulur probabilitetin e infektimit nga të tjerët, por duke kemi mësuar kohët e fundit që ky virus shkakton, domethënë, ka edhe disa gjendje asimptomatike, domethënë unë mund ta kem dhe nuk e di që e kam, dhe në këtë mënyrë duke vajtur në kontakt me njerëz të tjerë mund ta përhap virusin. Kështu që mundohemi që sa më shumë domethënë të rrim në shtëpi dhe të izolohemi nga të tjerët. Gjëja e fundit që unë bëj, që për mua është shumë e rëndësishme, për vetë paktën se jetoj jashtë dhe larg familjes, është që mundohem të telefonoj nëpërmjet videos me Skype apo FaceTime prindrit, shokët që kam larg, qofshin këta në Shqipëri, në Itali apo në Amerikë. Këto janë momente shumë të vështira që jemi duke kaluar dhe ja kemi, domethënë, kemi për detyrë vetes, domethënë, që të mos luajmë nga mend. Por gjithashtu duhet të kemi kontakt të vazhdueshëm me njerëzit që duam dhe na duan. Kështu që mundohemi gjatë çdo ditë, domethënë, me djalin dhe me bashkëshorten të paktën një 5 minutë ta kalojmë në conference call, në video me shoqërinë apo me familjen. Familja e bashkëshortes është në Kroaci. Ajo motrën e ka në Holland, motra ime është në Kanada, familja ime është në Shqipëri, kështu që gjatë gjithë kohës mundohemi të jemi në kontakt të vazhdueshëm me ta. Më shumë se kaq nuk di se çfarë mund të shtoj. Shpresoj që të kem qenë sa më i qartë, u mundova të jem sa më i sinqert në përgjigjet time. Gjaja e fundit që mund të them, dhe që dua ta them në fakt, nuk i përket vetëm Kosovës, por i përket dhe Shqipërisë. Kjo është një kohë shumë e rëndësishme për ne si njerëz, jemi në parë një testi të jashtëzakonshëm ku duhet t'i lëmë një anë mendimet politike, fetare apo çfarë do qofshin ato që na ndajnë nga njëri tjetri. Duke qenë vende kaq të vogla, është e çuditshme që kemi kaq shumë njerëz që jemi kundër njëri tjetrit. Është koha ku ne duhet të jemi të bashkuar. Shtetet tona, qeveritë tona duhet të bëjnë të pamundurën që ndihmojnë njerëzit që janë në nevojë. Shumë biznese kanë pësuar dhe do pësojnë shumë humbje, dhe këtu kemi për detyrë që të jemi në solidaritet të plotë, dhe qeveritë tona duhet të na dalin Zot. Është shumë e rëndësishme që njerëzit mos e humbin shpresën. Ne si qenë njerëzore kemi mundësinë të adoptohemi çdo lloj situate, dhe besoj se do t'ja dalim të adoptohemi edhe kësaj situate kaq të vështirë që në këto momente duket shumë e errët. Në të drejtën, unë nuk kam shumë frikë nga virusi COVID, aq shumë sa kam frikë nga një virus tjetër që njerëzimi jonë është duke e kaluar në këto momente, dhe kjo është ignorancë. Ka shumë njerëz që nuk e pranojnë situatën të tillë, ka shumë njerëz që akoma pas gjithë këtyre problemeve që kemi hasur nga ky virus, akoma vazhdojnë të jenë kokëfort dhe të dalin për qeftë të tyre dhe të sillen në mënyrë të papërgjegjshme. Ky është virusi i ignorancës, virusi i egoizmit dhe virusi i papërgjegjshmërisë. Dhe ky është virusi i cili më tremb më shumë nga të gjitha. Shpresoj që të jem gabim në këtë gjë, por e kemi për detyrë që të informojmë njëri tjetrin dhe t'i themi njëri tjetrit që trimëria më e madhe në këto momente nuk është të dalin përpara, sepse ky është një virus i padukshëm, nuk mund nxjerrësh pistoletën dhe të takodasësh mballë. Trimëria në këto momente është të rrish në shtëpi,
të informuar sa më shumë dhe të ruhesh dhe të ruash njerëzit nga infektimi i plot. Shpresoj që ditë të mira, besoj që ditë më të mira do vinë dhe së bashku do t'ja dalim dhe së shpejti të mundohemi që të kemi edhe basketbolin që na intereson sigurisht më shumë. Personalisht, kur jeta të rregullohet dhe gjithçka të vihet në vijë, basketbolli do jetë një pjesë e jetës që do na sadopak të na largojë pak nga problemet e përditshme. Nuk di se ç'të them Agon, edhe një herë dua të falenderoj nga zemra për mundësinë që më dhe të shprehem. Shpresoj që përgjigjet e mia të kenë qenë të qarta dhe të kenë krijuar satisfaksionin që juve prisni. Ju uroj më të mirën, suksese dhe me asistin dhe shihemi.